A është myku i zi më i rrezikshëm, siç mendohet? Shumë njerëz mendojnë se ngjyra e mykut tregon shkallën e rrezikut të tij dhe se myku i zi është më i rrezikshëm. Por duket se kanë gabuar. Me siguri e keni vënë re tashmë se ka myk në enë, mure apo në sipërfaqe të tjera me ngjyra të ndryshme. Nga e bardha, e verdha, jeshile, gri, roz, të zezë. Ngjyra e mykut nuk tregon se sa i rrezikshëm është. I njëjti lloj myku mund të shfaqet me ngjyra të ndryshme. Myku mund të ndryshojë ngjyrën në varësi të kushteve mjedisore, të tilla si lagështia, temperatura dhe lloji i materialit në të cilin shfaqet. Ngjyra e mykut gjithashtu nuk tregon nëse prodhon toksina apo substanca të dëmshme për shëndetin. Disa lloje myku prodhojnë toksina të dëmshme, por këto nuk janë domosdoshmë të lidhura me ngjyrën e mykut. Për shembull, myku i zi është i njohur për mykotoksinat e tij, por ka lloje të tjera myku të zi që nuk janë aq të rrezikshëm. Sasia e mykut është më e rëndësishme se ngjyra. Një sasi e vogël zakonisht nuk shkakton probleme serioze, pavarësisht nga ngjyra. Problemi lind kur myku përhapet dhe fillon të lëshojë sasi të mëdha sporesh në ajër, të cilat mund të çojnë në reaksione alergjike dhe probleme të frymëmarrjes.